الحمد لله البر الرحيم الذي أرسل لعباده نبيا رحمة للعالمين، نحمده تعالى حمد المستغفرين ونشكره شكر الشاكرين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يؤذم أجر العاملين ويغفر ذنبا عظيما وهو أرحم الراحمين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. كان أنسح الخلق للخلق وأتقى من مشى على الأرض وصام وقام نبينا صلى الله عليه وسلم. الله جل شانه وجل جلاله وفالندرويم. Allahu e krijoi njeriun dhe i dha mundësi të shumta, i hapi dyert e mirësisë të shumta dhe i dha mundësi njeriu që ta jetoj këtë jetë i nënshtruar dhe i përulur ndaj Zotit të Tij. Prandaj disa prej tyre u amundësoi që të shfrytëzojnë këto mirësi dhe të veprojnë ashtu siç është razi Allahu xhaleshanu. Ndërsa disa tjerë e kthyen kokën, u larguan nga udhëzimi i Allahut xhaleshanuhu dhe vepruan ashtu siç nuk është razi Zoti i gjithësisë. Prandaj ne si besimtar duhet ta falenderojmë Allahun nëse e gjejmë vetveten në mesin e atyre të cilët punojnë, veprojnë, angazhohen dhe lodhen për të vepruar vepra që janë në kënaqësinë dhe razinë e Allahut xhaleshanuhu. Po ashtu të kërkojmë strehim dhe mbrojtje të Zotit i gjithësisë, që të mos jemi në mesin e atyre që largohen, që distancohen, që mundohen që të veprojnë vepra me të cilat nuk është i kënaqur Zoti i gjithësisë, me të cilat nuk është i kënaqur Krijuesi jon, ai i cili ka përgatitur kënaqësitë për hershme në xhenet, në xhenetin të cilin çdo ditë zbukuron Allahu xhaleshanuhu për besimtarët që atë kënaqen dhe të shpërblejnë në të. Prandaj të nderuar vëllezër, sot do të flasim për atë se çka është ajo që e pengon nxitimin në punë të hajrit, në punë të mira, që është cilësia e besimtarëve, që është cilësia atyre që e kanë dëshmuar me sinqeritet dhe me bindje shahadetin la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Allahu xhaleshanuhu i ka krijuar njerëzit dhe i ka ndarë në dy kategorie, në dy kategori. Allahu thot: "Huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min." Allahu është ai i cili ju ka kriju. Nga mesi juaj ka mohues që e mohojnë dhe nga mesi juaj ka edhe besimtar. Po ashtu Allahu xhaleshanuhu në Kur'an thot për njeriu, për këtë krijesë të dobët e cila vetë mashtrohet dhe mendon se është e fuqishme, thot inna hedejna hussebile, ne ja treguam këti njeriut udhën e drejt, ja kemi tregu duke i dërguar pejgambert dhe duke i zbritur shpalljet e Allahu xhaleshanuhu, edhe e kemi tregu se ku është udhëzimi dhe ku është shpëtimi. Por ai në mesin e tyre ka imma shakiren wa imma kefura, ka prej tyre që janë falenderuës të Allahu që na i ka tregu këto gjëra dhe na ka uzu, po ka edhe njerëz që janë mohues. Prandaj të nderuar vëllezër, Allahu xhaleshanuhu e urdhënon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me një urdhër që është shumë i rëndësishëm. Thot fastaqim kema umirta wa man taba ma'ak. Ti qëndro i patundur në rrugën e drejtë që Allahu ta ka zgjedhur, edhe ata që besuan me ty. Është urdhër për pejgamberin edhe për gjithë ata që e kanë dëshmuar se do ta ndjekin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që duhet të qëndrojmë të patundur, të bindemi në urdhrat e Allahut dhe të largohemi prej gjëra që i kanë ndaluar në këtë rrugë që Allahu e ka zgjedhur. Pastaj thot wala tatghaw, dhe mos i tejkaloni kufit, innahu bima ta'maluna basir, nga se Allahu shumë miri sheh ato vepra që ju i bëni. Të ndëruar dhezër, thamë se janë dy kategori të njerëzë, mohuësit, të cilët edhe ata nuk janë pasiv në veprat e tyre, por për kundrazi, shumë prej tyre shpejtojnë
dhe nxitojnë në vepra që Allahu i ka ndaluar. I shohim se si nxitojnë në mëkate, në mosbesim, në gjëra që i ka ndaluar Allahu Xhëleshanu. Prandaj Allahu në Kur'an na tregon dhe na thot: "Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr." Mos u pikëllo, o i dërguari i Allahut, o mëshirë dhuruar për gjithë njerëzimin dhe për gjithë botët. Mos u mërzit, pse ata shpejtojnë dhe nxitojnë në kufër. Innahum lan yadurrullaha shay'a. Me ato vepra të haramit, me ato vepra që Allahu i ka ndaluar, ata nuk i bojnë asnjë dëm Allahu Xhëleshanu. Por çka është çështja? Yuridullah, Allahu dëshiron dhe vullneti i tij është ai i cili realizohet. Alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah. Allahu don që ata të mos kenë asnjë hise në ahiret, hise në hajr, hise në xhenet, hise në knatësitë e përhershme. Nuk do të kenë këto njerëz, pse? Nga se ata shpejtonin dhe nxitonin në çka? Në kufër, në mosbesim, në gjëra që i ka ndaluar Allahu Xhëleshanu. Walahum adhabun adhim. Për këta njerëz është një dënim shumë i madh, azab, dhimbshëm i madh për Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu Allahu duke i përshkuar këto jo falendërues dhe mohues, me të cilët fatkeqësi shumë nga ne ngjasojmë, i përngjajmë atyre me veprat tona. Ndoshta ne me fjalë nuk dojmë të qenë sikur ato, por me vepra i ngjasojmë këtyre, duke nxituar për veprat e gabuara e duke u ndal, edhe duke ndal hëzin dhe shpejtësinë për veprat e hajrit. Tëra këthire minhum ju sari une fil ithmi wal uduan wa eklihim usuht. Këtu ka shumë njerës që thonë se në musliman, për i kajnë këto gjera, këto vepra që jënë vepra të mos besimtarve. Ti do t'i shohi shumë nga ata, thot. Do t'i shohi shumë Muhammed, kime i pa. Ju sari une fil ithëm. Shpejtojnë, nxitojnë në mëkate. Wal uduan, në armitësi. Wa eklihim usuht. Edhe në të ushqyërit, të ngrënjë, në ngrënjën e asaj që Allahu e ka ndaluar, ajo që është fituar në mënyrë haram. Le bi'se ma kanu ja amelun, sa e shëmtuar është kjo që e bëjnë. Ne, nëse e pyesim vetë vetën tonë, a ka në mesin e muslimanve që shpejtojnë për armitësi, për mëkate, për haram, sa dush. Kjo është një përngjasim e jo besimtarë. Pra ndaj edhe përfundimi ka me qenë si kur përfundimi i këtyre jo besimtare për të cilët Allahu e ka pregaditur, si shtam, adhëbun adhim, një dënim të madhë. Në anën e kundër të ndëruar dhezër, i kemi besimtartë, ata të cilët i janë bindur dhe i janë nënshtruar Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe e kanë shprehur me bindje të plot imanin e tyre, dhe e kanë vërtetuar me veprat e tyre. Për to, edhe ata nxitojnë dhe shpejtojnë për veprat e mira. Për të Allahu thot: "Yu'minuna billahi wal yawmil akhir." E besojnë Allahun, edhe e besojnë ditën e fundit, Kiametin. "Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Urdhnojnë për punë të mira dhe ndalojnë nga punë të liga. "Wa yusari'una fil khairat." Dhe shpejtojnë, nxitojnë për me bë veprat e hajrit. Wa ulaike minas salihin. Këta janë në mesin e atyre që janë të mirë. Nxitojnë, urdhnojnë në të mirë, besojnë Allahun ditën e gjykimit dhe e shprehin besimin e tyre. Po ashtu Allahu duke i përshkruar pejgambert në surën Al-Anbiya, pasi që e përmend historinë e shumë pejgamberëve, thot: "Innahum kanu yusari'una fil khairat." Ata shpejtonin në çdo lloj të hajrit. Qofta i farz, qofta nafile, çdo gjë që është hajr, që e ka urdhëruar Allahu Xhëshanu, që e ka lavdruar dhe është konsideruar vepër e mira, ata shpejtonin. Wa yad'unana raghaban wa rahaba. Dhe me shpresë dhe frikë na bonin lutje neve, thot Allahu, wa kanu lana khashiyin, dhe ishin të përulur ndaj neve. Nxitoni në veprat e mira. Mas Ramazanit, a u ndërprej lidhja jonë me Allahu Xhëshanu? A nuk ekziston më Allahu që ta adhurojmë dhe për to ta agjërojmë dhe të bëjmë vepra të mira? Përkundrazi, ajo është Zoti jonë deri në momentin e vdekjes. Po ashtu Allahu kur flet për kategorinë e njerëzve, e cek edhe një kategori e veçantë për të cilën thotë: "Wa minhum sabiqun bil khairat." Dhe prej tyre ka njerëz
që nëzitojnë, shpejtojnë dhe janë të parët në punë të hajrit bi idhnillah me lejnë Allahut, dhalike hua el fadlu el kebir, e kjo është mirësi e madhe prej Allahut Gjeleshanu. Pashtu duke i përshkuar besimtarët në përgjithsi, jo vetëm pejgamberi thotë Allahu, ulaike yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, ata çdo herë nxitojnë ka veprat e hajrit dhe ata çdo herë janë të parët kur është në pyetje udhëzimi dhe veprat që i do Allahu Xhëleshan. Prandaj të nderuar vëllezër, ne duhet me qenë kështu. Omeri radiallahu anhu ka bo gara dhe sahabët kanë bo gara kush ka e bo ma shpejt një vepër të mirë. Edhe Omeri është bindë se asë njëherë nuk ka mundësi me atë i kalu e Bubekër e Siddikut, radiallahu anhu me gjmejnë. Allahu qofti i knaqur me të gjithë. Dhe thotë, la wallahi, len esbikahu ebeden ilë lë khajrë. Jo, pasha Allahun, asë njëherë nuk kam për t'ja kalu e Bubekërit në qështjet e khajrit. Prandaj, ne duhet, nëse kemi vërtetuar, se me të vërtet nuk jemi aqë të angazhuar në khajrë, nuk nëzitojmë për khajrë, cjetë jënë shkaqet pëse, kjo ndodhë, edhe dhe të shohim se pengesa më e madhe janë mëkatet, gjunahet të cilet, si që thotë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, zemrën e shëndrojnë në një copë mishi të zezë, me ngjyrë të zezë, e cila nuk e njeh të mirën, nuk e urren të keqen, përveç asaj që e ka epsh, që e ka ëndje dhe dëshirë. Mëkatet, prandaj, kanë thonë djetartë në mesin e tyre Sejdi ibn Gjuberin, Zënsi ibn Abbasit, min etheri el hasenetu ba'daha, wa min etheri sejjeti e sejjetu ba'daha, prej gjurë më së veprës të mirë, o shkur ti vazhdojnë dhe pas asoj veprës të mirë, e bo një vepr tjetër të mirë. Ndërsa prej gjurë më së veprës të keqe, prej gjurë më së gjunahut dhe mëkatit, o shkur ti vazhdojnë në mëkat. Po ashtu angazhimi i te për me dunjanë, duke e kërkuar dhe duke u kënaqur pa karar me mirësitë e saj. Allahu nuk na e ka ndalu dunjan. Dhe ka thonë, askush nuk guxon ti ndalon mirësitë e Allahut, por gabimi ku ndodh, gabimi ndodh ku njerëzit tërësisht zhyten në dunja e harojnë ahiretin. Për dunjan Allahu ka thonë, ta dini se jeta në këtë botë nuk është tjetër vetëse lojë, dëfrim dhe zbukurim. Përkohshme. Lojt, dëfrim, zbukurim, ka me kalu, asë gjë nuk do të marri me vete, mrenda që e finit nuk ka gjepa, nuk ka asë arka për pasurin, asë që ka gjëra tjera, e marrim vetëm ata që e kemi punuar. Për gjërave që e pengojnë, shpejtimi në veprat të mira është polemizimi, debati i panevojshëm, që i cili shpesh herë, bëhet shkak që njerëzit të fillojnë të bëjnë mëkate me gjuhë, gibet, shpifje. Pastaj vjen padrejtësia, pastaj vjen armiqësia. Duke fillu nga një debat, nga një bisedë normale, që nuk është dashme u shëndru në polemik, ata fillojnë edhe armiqësojnë njëri tjetin. Edhe kjo pastaj i ndalon edhe i pengon nga veprat e hajrit. Prandaj, kur ka ndodh rasti në kohën e ashabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur është ndru kibla nga Mesjidul Aqsa drejt Qabës, kanë filluar qifutët dhe hebrenjët të bëjnë polemik me besimtarët. Pse vepruat shtu, pse e ndrut kiblen? Ndërsa Allahu qka i këshilloj besimtarët? Likullim wijhetun huwa muwalliha. Se cili e ka kiblen e vetë nga kthehet. Festebi kul khairat. Ju e kini për obligim të shpejtoni, të nxitoni dhe veprat e mira. Mosu merrni me debat dhe polemik i cili, vetëm se o t'ju vonoj nga veprat e mira, edhe do t'ju angazhoj me gjëra që nuk janë të lejuara. Po ashtu, prej gjërave që e pengojnë shpejtimin e veprat të mira, është ku njeriu e shpallë për Zot epshin e vetë. Ka të tilë, të cilët epshin e vetë e kanë shpallë për Zot, edhe gjdo gjë që e knaqë epshin e ti e bon, gjdo gjë që e pengon knacin e ti dhe knacin e epshin e ti e ndalon. Për këto njerëz Allahu në Kur'an thotë, e fërë e i temen i teha dhe i lehe hu hewa, a nuk e ke pa, atë i cili për vetë vetën e ti e ka shpal Zot e pëshin e ti dhe dëshirët e ti. Wa e dalle hu Allahu ala ilm, ky person është në humbje dhe në devijim, edhe kjo është pjesë e diturisë së Allahut, Allahu ka ditë se ky person ka me deviju. Pse? Nga se e ka marë
për Zot epshin e ti. Për këto person, Allahu thot, wa khatama ala sam'ihi, Allahu e ka vullosur dëgjimin e tyre. Këto dëgjojnë, por nuk e dëgjojnë ata që i bën dobi. E dëgjojnë çdo herë në mënyrë të gabuar dhe dallash. Wa qalbihi, këto njerëz e kanë edhe zemrën e vullosur. Zemra e tyre nuk pranon, siç tham, hajli nuk e pranon. Përveç asaj që i duket se është e mirë për epshin e ti, wa ja'ala ala basarihi gishawa, para syve këta njerëz kanë perde. Nuk është perde që nuk na mundson me pa, por perde që nuk na mundson ta shohim se ku është e mira jon dhe ku është e keqja jon. Fa men yahdihi min ba'dillah. Këtë njerë ka dikush mundësi me udhëzu përveç Allahu xhaleshanu? Allahu është ai i cili ka mundësi këtë person me udhëzu. E fela të dhe kerun, pse nuk jeni ata që e meni mësim? Allahu na pyet, pse nuk jeni ata që e meni mësim? Dëgjoni, shihni gjera, i ledzoni gjera, prapë se prapë ndikimi nuk është askund në vepra tona. Ku du të më po ndikimi imanit? Du të më po të vepra jonë, të shpejtimi dhe nëzitimi në vepra të mira. Por fatkecish, këta nuk e shohim nga se, ajo kalon sikur mbi gjam, uji, mbi zemra tona kalon sikur mbi gjam dhe nuk e prej kas pak zemrën tonë edhe dëgjimin tonë edhe shikimin tonë. Allahu në lusë që të në udhëzon dhe të në mëshiron. Prandaj të ndëruar vëllezër, duhet të kemi kujdes, të largohemi prej mëkateve, të largohemi prej debatit të panevojshëm, të mos vrapojmë pas dunjas nga se dunjaja është kalimtare, edhe të mos e shpallim epshin për Zot për neve, sepse nëse kështu veprojmë do të largohemi nga veprat e mira, nga veprat që i do dhe me të cilat është i kënaqur Allahu xhelleshanu ve xhellaluhu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم